Estima. Ok. Koncize, Milajm? Une zakonisht që është shumë e çuditshme duke qenë një obrins, ha shumë krudo. Edhe ushqimet krudo të detit janë ushqimet e mia të preferuara. Mbram, për shembull, kam hangër karkaleca nga Senegali, që më kanë shiu të mërësisht shumë, ishin tepër të mëdhaj, dhe më thonë abnormale, dhe i thashë atina pronarit, ashtë fonic nga klina, i thashë na në drenic, kur kemi po peshk për herë të por, kemi thonë ashtë so rahota, e aj karkalici mu duke si peshk një herë, e aj petriti filloj me qesh, shu që krudo hoshu. Krudo, ok, interesant. Çfarë mendon kur e sheh veten pasqyr? Shiko, për shembull, sonte ty ardhë në emision, i kam harru këpucat. Okay. Njëherë, kur kam qenë në emision të TSD, ku... Jo, të unë? Jo, nuk e qenë të lesa. Të unë, të unë ka qenë, një këpuc tjetër, një këpuc tjetër. Bravo, bravo. Po, bravo. Pastaj njëherë kam shku në një emision me farmerkat e Edes. U qojësha une, i këqyrësha, prekësha mbropa. Të dukshin në gjofshme. Po, në pauzë nuk kanë regull, kur shkova në shpitha. Jemre normal mi ke vesh pantollat e mi. Dhe fundit jam njëri që bashkë një e minijet të tonë, të edin që kur njët, kur nuk i kam kushtu në i farë rëndësijet modhe duke stime fizike asë në emisione televizive, edhe në pasyre, kure sho vetën që ka mendoj unë, famë s'ko njeri më bëdollë se te më rëmjaj. Eda! Bashkëndajmë të një të mbuajti. Ato thëmë dhe unë sa reshe vetën pasyre. Figurativisht, kure reshe vetën pasyre, jo... Për të reguluar, për bërë make-up, po kështu... Jo në kuptimin e pamjes bukurisë. Pëson të më tha, qështë po më shë e flok, të thaj ku më gjyë, është gjithë ka më tha, a besot të shkollë të më tha. Tha, shë që ka me thonë, një me se kam po. E thash... Tha me më thonë, po duke është bukura, diqka. Jo, sujta mam që të thash. Se di për besës si majnë men... Ama kishe lype dhe njërë numër në telefonit. Po, Eda, cila është kafsha nga e cila friksohesh më shumë ti? Kam në një fobi nga kafshet në përgjithsi. Insektet i kam si klet. Kafshet jo, nuk kam në një probleme kafshet.